Atmosferë, do të vijojmë diskutojmë për vrasjen e 14 vjeçarit, nxënësit 14 vjeçarit nga bashkëmoshatari i tij, në fakt në dëshmin e 14 vjeçarit tjetër, se edhe një mosh ishte, ishin klasa paralel. Deklaroj që le të themi jemi zënë apo kemi bërë sherr, pse i po më shikon e shtrëmër apo diçka e tillë, diçka e tmerrshme që ndoshta sigur mendoj që diçka e tillë mund të ishte lënë pas në Shqipëri, qoftë edhe nga të miturit apo nga të rinjt. Por çdo gjë më pas është edhe nga rrjetet sociale. Kjo nuk diskutohet në tërsi. Qeveria dje kryeministri Rama deklaroi që do ndërmarrim një nismë, një konsultim gjerë publik, kryesisht dhe spari me prindrit patjetër, për të mbyllur apo për të vendosur filtra, le të themi kufizime në TikTok dhe në Snapchat, që janë rrjetet sociale më të përdorura nga të rinj dhe që më së shumti në një farë mënyre gjenerojnë dhunë. Ne ju pyesim konkretisht, sipas jush, çfarë do të bëjë Shqipëria, pra qeveria shqiptare, Republika e Shqipërisë me këto dy rrjete sociale, ti mbyll apo të vendos filtra? Dhe është një nga ato sondazhet që është votuar më së shumti, në fakt sepse dhe deri më tani kemi 3338 vota. 84.4% atyre që kanë votuar, pra 84.4% atyre që kanë votuar, thonë ti mbyll. Pra ti mbyll fare këto rrjete sociale, TikTok apo edhe Snapchat, mbi të gjitha edhe për të rinjt. 13.2% thonë që të vendos filtra, pra kufizime, kontrole dhe tjerë, dhe vetëm 2.4% kanë zgjedhur alternativën nuk e di. Por, thënë këtë, dhe duke ftuar që vjonit votoni në sondazh.tv dhe bëni pjesë e programit në mënyrat ndryshme, thënë këtë, nëse edhe do të mbylleshin fare këto rrjete sociale, a është kjo zgjidhja? Edhe kjo është një pyetje diskutim shumë i rëndësishëm. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Urdhëroni për as telefonatën e parë në studio, votoni në sondazh, më shkruani siç bëni gjatë ditës apo gjatë çdo dite dhe bëni pjesë e programit poshtë, sepse mendimin tuaj e bëj publik për lexojnë në studio. Përshëndetje. Përshëndetje, Andi. Të dëgjojmë vëmendje? Çështja e më tepër se dalitet aty do kemi gjithmonë tek vrasja e atit. Po të lutem mos më shpërnda shumë me tjerë tjerë, ka i pyetin çështje konkrete, mos më zgjat. Ktu. Po. E di pse. Sepse dalin dhe juristët dhe flasin. Jo, të lutem, se ti analizon, mua më duket sikur vetëm mendimin tënd nuk e thua. Analizon çfarë ky ç'lexove këtu, ç'lexove atje. Mendimi juaj, kjo është mundësia. Po. Andi kam pyetë. 70% e fajt është prindri. Kurse këtu, në nxjerrin shkollës, në shkolla i rinj pik 6 orë ambi, 12 orë është pranë familjes, dhe të 6 orë që rinj në shkollë, me mësuesve kujdesar, kanë 2 orë në jam kujdesari, ka që kanë, dhe prandaj mos i bindi kësë të tani dalim të kjo qështë që ju, pa ne vjen qudisje, të thua që është mësues pa kualifikuar, kjo është i turk, drejtor pa kualifikuar, të dobet, ka roj që shpëdhe, ka, dhe mësues të dobët. Ka dhe drejtor pa kualifikuar. Po ta bësh të përgjithshme, të hedhësh poshtë armatën e mësuesve, kjo është i tup i madh. Mimi, dakor. Jo çdo gjë përgjithsohet ose përgjithësimi çdo gjëje nuk shkon, por që nuk bën analizë. Tani sipas jush, TikTok vetëm më gjithave. TikTok. Po pra, po TikTok, Snapchat, mbi gjitha tek të rinj, duhet mbyllen fare, të vendosen filtra dhe edhe nëse do të merret një vendim nëpërmjet konsultimit të drejtë që të mbyllen. A është kjo zgjidhja? Ta zgjidhja është kjo. Të hynë në filtra, si që ka një pjesë të bashkimit, një pjesë, nuk e kanë gjithë. Sepse të ko hynë në filtra, të çfarë i duhet të fëmis? Duhet në fjallë të gjithë të një, të shikojnë gjërat për shumë për të parë, gjëra që interesojnë shkollës, gjëra që për të jetuar, gjëra që të mësuar janë shumë gjëra. Pra duhet të hynë në filtra, jo të mbyllet, se kjo është një bishme për herë me okay. Ok, mirë. Kuptova. Faleminderit për telefonatën. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mund të flisni, jeni në komunikim.